Kryetarja Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, Sonja Biserko, ka paralajmëruar se ngjarjet e Banjskës në Kosovë ka zvogëluar pozitën e Serbisë si lider rajon. Biserko për gazetën Bota sot ka thënë se beson që Bashkimi Evropian nuk do tolerojë më Serbinë. Sipas saj, bëjë do të bëjë gjithçka për të rikthyer Kosovën dhe Serbinë, tryes pas tensioneve për shkak të sulmit të 24 shtatorit. Incidenti i Banjskës ka ndryshuar rënjësisht marrëdhëniet me Serbinë, pasi ka nxjerrë në pabrishtësinë e rajonit dhe aspiratat e Serbisë, të cilat ajo shfrytëzon në çdo mundësi për t'i ndjekur. BE-ja nuk të lejoj që Ballkani të ikë dhe në këtë kuptim do të bëj gjithçka për të rikthyer të dyja palët në tryezë. Besoj se Serbia nuk do të tolerohet më, por kjo nuk do të thotë se do të braktiset, pasi mbetet një lojtar kyç në stabilitetin e Ballkanit, është shprehur Sonja Biserko. Ajo vlerëson se perceptimi i Serbisë një lider i aftë për të udhëhequr të gjithë Ballkanin perëndimor ka ndryshuar. Ngjarjet dhe zhvillimet e fundit katë ngjarë të kenë zvogëluar pozitën e Serbisë si lider rajonal dhe kjo mund të ketë implikime për rolin e saj në Ballkanin perëndimor në të ardhmen. Megjithatë, është thelbësore të monitorohet se situata vazhdon të evoluojë dhe si dinamikat rajonale mund të ndryshojnë me kalimin e kohës, ka theksuar Biserko.